Kala Rëzafa u vizitua sot nga anëzënës të shkollave të qytetit si pjesë e një projekti të iniciuar nga Drejtoria Rajonale e Trashëgiminës Kulturore Shkodër mbi njohjen me vlerat dhe resurse e trashëgiminës kulturore. Punimi i një maskote karnevalesh dhe realizimi një guide në një gjuhë të huaj ishin detyrat kryesore të pjesëmarrësve. Specialisti Petrit Bilali thekson rëndësinë e aktiviteteve të tilla që i mundëson të rinjve të njohin historinë. Qëllimi i aktivitetit është reflektimi mbi trashëgiminë kulturore, mbi legjendën e Rëzafës dhe të Shkodrës dhe historikun e Shkodrës. Gjithashtu është edhe nxitja kreativitetit të fëmijëve mbi trashëgiminë kulturore. Sidvani është një nga mësuesi që i ka dedikuar kohë përgatitjes së guidës së bashku me nxënësit e tjerë. Me grupin e punës së nxënësve, konkretisht të Besarit, një djalë artist, i cili realisht zgjodha idenë e tij të përzgjedhë së Shqiponia si simbol kombëtar, pra të një maskoti. Ky projekt është realizuar gjithë me materiale të ricikluashme. Diçka që me të vërtetë ishte për të shijuar, ishte diçka e veçantë. Jemi përgatitur me klasën time, zysh austriake, na kanë thënë për këtë projekt, edhe ne kena bërë prova për 2 ose 3 javë, duke praktikuar në shkollë, edhe së dhjene veshur me këto veshje tradicionale. Në projekt u përfshin tre shkollat të qytetit, Shejna Zejuka, Peter Maringer dhe Medreseja Haxhishe Shamia. Iniciativa e realizuar në Kalanë Rëzafa i paraprin disa aktiviteteve në kuadër të festës o karnevaleve.